Cilat janë, cilat janë pyetjet ama që ti... Edhe ne që sa do hynim të pyetjet personale. cilat janë pyetjet ama që ti e di shumë mirë që publiku ka interes? Po, në qysh në fillim, kër kam fillu emisionin, unë s'kam pas qef që me këto pyetjet kemi ne sukses edhe klikime. Ka qaq shumë pyetjet lezeqme ose spontane aty për aty që mujnë me ndodhë që me tregu diqka artisti, e jo pse... Me pas një qëllim vetë vetë. Pse e single ose pse, kur do martosh, qajnë ato pyetje, kur exact, do din artisti. Exact, je single? Po. Po, jam single. Kur do martohesh? Njeri ju bëhet budal vetëm njerë. E bukur kjo. Në gratë ke fut ke vetëm njerë Robert Berishën, do me thënë.